Once upon a time, in a faraway kingdom, there was a pawn who wanted to be more than just a pawn. He wanted power. So he corrupted the tower using money, and they switched statuses. He continued to corrupt every figure until he was made king. When it came to war, he had to command the soldiers, and he didn't know how. He watched them die one by one. And then he saw he was alone against the whole kingdom, and he realized that corruption wasn't the way to improve yourself. He gave up. Për korrupcionin në Kosovë nuk mendojmë hiç, veç mendojmë çysh më shumë me hek korrupcionin në Kosovë. Kret ideja është për mua me mendu çysh më largu. Edhe sa më larg njerëzve që mendojnë për korrupsion edhe sa më larg atyve që mendojnë me zhvat parën edhe me çu poshtë përpjet. Sa më pak më mirë kret. Më bë me hek kret, mos më pas hiç, mos mirë ti për të gjithë. Për kret popullin edhe për kulturën edhe për kret. Kosovë është mburrë me korrupsion. Tu vije dhe sende, para, tu e vjetë pushtetin, tu i rajtë popullin të tjera. Korrupsionin mendoj që vetë e zhvillojmë prej momentit që nuk reagojmë me iniciativa qytetare, ndaj të mbej bjen që na po pajtojmë me qëtë.